Ndryshojnë regullat për vëftarët, sidomos për ata që janë shqiptarë drejt vendeve të bashkimit evropian Europian dhe jo vetëm, dhe një rast i fundit është ky i Suedis, se vendit cili ka hequr të gjitha masat kufizuese për të gjitha ata të cilë do të hynë në atë vend, që ka do thot që nuk ju duhet më as vaksin, apo as një lojë test i qoftë pëcërë, apo qoftë test i shpet. Por përveç të shtetit Suedez është dhe një list tjetër me shtete brenda Evropës e cilët kanë vendosur që mos kërkojnë më asë një masë kufizuese për shqiptarët. I shojnë, është Norvegjia, Danimarka, Islanda, Polonia, Malizi, Holanda, Hungaria, Slovenia, Rumania dhe Letonia, këto shtete ku ju mund të uhtoni njafton të keni pasaportën tuaj papasur asë një masë kufizuese apo asë një mjet asë një dokument që lidhet me pandemin e Covid-19. Sigur se thash, disa shtetet e tjera kanë vendosur të letsojnë masat dhe këto shtete, uh, sigur se është Greqia, Italia, Austria, Franca, Macedonia e Veriut, Kosova dhe Anglia, ju duhet të keni ose një test pëtërë, ose një test ose një certifikat vaksinimi dhe për këto shtete janë letësuar masat. Ka ende disa shtete të cilat kërkojnë masa pak më të repte asesa këto që përmenda më lartë, stikur se është Gjermania, Spanja dhe Zvitsra, të cilët ju nuk mund të kaloni duke pasur vetëm një test për cërëje, por ju duhet të jeni të vaksinuar me të dyja dozat kunder Covid-19. Pra të keni një certifikat vakcine për të kaluar në Gjermani, në Spanjë dhe në Zvitsra, por gjithësi në kaj me kalimin e kohes, pritet që në shumë qëtetit të tjera të hiqen një pjesë pjesën madhe e këtyre kufizimeve kunder Covid-19.